tashe. Pa maj? Amon mirë hat, se të kom e rak. Pa për zotën e rahat jam bal. Amon mirë rehat aty ndejte? Pa maj, pa? E, se ty të kon gjele në vithet shtatë zonë, pra nej. Ku ku ti mash ligat? Shif ma një tatuja si ke si palas këmizash? Vithet e mija i kanë zilit tanë maj, pa Jennifer Lopez pagu pare maj, pare me i bajshto, la vida loka. Pa pra. Unë i kom Ricky Martin e s'po them gja. Po të laqe, po leni këto, po më thuj, qa po bojshë e mërëm 12 natës në Balkan. Koko, pa ti aske pun tjetëra, mu mërën të natën maj? Po, po. Më kishtë e marë mali për tim shëq. E pa kujto isha me nostalgji për zotën. E ne par ishe në Balkan, e ne pa ja bojshë me ndarë jarani pash Balkanit, e? Koko, ha që drishtë në maroj zotin në maraj. Rimajti, pa ishte djali arë së tem maj? Kishtë ardhme më taku për i Shkodrë? Pa? E në qunin e gjajës e mba për shbalkanit, e në jabo me darë, nuk e thut mrenë, a? Pa e zanë, ma e zanë me tim sheq. Kanë ba lafe për pun pronë, është prenej. Ashtu. Pa të duhet me baj fije muhabet me kushrinin të ma? Pa. E në kushëririt i del me këmish natë të i dokshme, që të dalon të e në supa që kishe hangër për dakë. Transparente, transgresive, eksitose, provokose. Kuj gjej këtë lafe unë mi? Po sa e zgjot që jam, sa e zgjot? Pa, maj për zotën, maj bërbo që një ashtu jam. Se kam kënë të një jetën temen që ndër dve menjes. Pa për zotën, e në i dite mas me mpa njeri, nuk më dzenë gjumi ta natën. Pa për zotën, jam mëso keq, pa si që lej ma ideali tezes për shtë balkonit mram. Qoni tezes? Pa pra? Po tim të qoni gjajës mi para 5 minutash? Koko. A pa qoni gjajës i kër erdi qoni tezes? Përbo që një gjëtash, se djali arë stem, ashtë e një djali tezes. Se janë martu dy motra me dy vlazen. Pa maja s'kenina i herishtu, ha? Hec majtë është në lenë rahat. Pasht, pasht, dashnit madhe kishe për qonin e tezës. Pa, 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 pa. Deshre ka balkoni prej dashnis, deshre. Kuku. Fuqin poqi, thashe qonit tezës ti. Kuku, zgudzan e robi me baj fije mua bet me kushrinin, se dojt me i bëdhan logarik saj. Hec majtë në lenë rahat tash? Ashto, a qoni tezës atë, po për mërami kush që? Jali halsë që me i ti bërboqe, kisha me i dhani për rësi një ashto. Që pun tjetër tash me dhanë logari. Që që, kjo reshto gjithë fisin pash Balkanit kja. Pa që me ba, maj, që me ba? Kam një gjuh, kam një gjuh për ty. Kam një gjuh, gjithë lagja flet për ty. Kuku, kush flet për mu, maj? Gjithë lagja, gjithë. Kuku, pa këta lapazanet e palatit një gjanti, maj? Se, maj, pa mu kaq u bana kaq, i gjithë lafit s'ka tha njëri për mu. Pa jeni gjelozë ju, pra ne i bani kështo. Po që ke qenë e fejume? Unë kam kënë e fejume? Pa. Unë kam kënë e fejume? Pa, ke qenë, ha. Po, pa, maj, kam kënë e fejume? Pa kam kene re, maj, kam kene bukra dhe ut, kam kene, si që jam e në tash. Pa, kam kene të jume, pa unë damë për punë moshet, diferencë moshet një ashto. Pse mi sa me i mazë që aj? Ku, ku me i mazë thot? Pa ishte me i vogël, maj? Pa, ishte 10 vjetë me i vogël, pa kam kene bukur, maj, pa që me batash, smershin vështë ka dashtnija në atëheres. Ashto, mas më thuj që edhe kushërin ti kem në të vejgjel në mashë. Ja, për zotin nuk i kam pyt ma i ti bërboqe, pa edhe mund t'i e në matë vejgje, le qa më sanej? Qërqja, pa ti reke e në gamarin da hanmi, zdit ke ti për kushërin, janë matë vejgje la pa ja, gënjeshtore. Ma vjerë shumë keqë, pa këtu në dahen pik pa mjetë tona. Bërboqe? Se unë jam grua me integritet, me dignitet, me sentimentalitet, me sinceritet, më vjerë shumë keqë, po ti je një gru e pëmëralshme, e në nuk bo pjesë në palatin tonë digitals. U ti mash ligat mash. Një gjak të ti, piklishe,
Një gjak të që jam të thanë, se kur ka mardhë në palat, ka ba dritë palati maj, është mledh, është ba me audiencë palati, me audiencë. Ta në ta njerëzvin veç me mpa mua të. Ndjerë shumë keqë, po ne nuk e i pas në i herë nevoj për kësi gjonash, se ne jena serjaz, dinjetaz, rigaraz, pompaz, koko, kavanaz. Pa i këtë funi që e ke maj? Përim ashto. Te, pa, ko kuku nga bankja, pa kur dilë sa unë shkoder, ta në shkoder abite qëtësimaj. A zëq nuk nëjshin ma se rishin të mpa mu. Uf. Pa, pra, pa, një ashtu jam të tonë. Pa, a e din të atë kangën, e keni gjunjë atë kangën lulebor, lulebor. Pa, se nuk du më balla pazane, pa jam të ta thanë, që për mu ashtë bajo kangë, mu ma kanë kënu. Pa, pa timi, e keni gjunjë atë kangën marsida, marsida? Koko, e keni gjuh? Ja se kam një gjuh në këmentas. E bon për mu, borbuqe, borbuqe. Po nga që unë nuk e pranova nga dashnia që kam për Sadikun, ja boni kësaj kohëshies për balë, marsita, marsita. Po ti marsht ligat mu, pa kur jam martu unë maj në shkoder, ta në shkodra ka majt zi komtare që hi ka unë maj. Pa, e kur erda këtu në Tiran, ta në Tirana ba të dasëm, festote maj festu ba. Pa pra, edhe hetë sa shpo të mërë me lafe. Ne, krevati të apja i kulturës për të djepin qëtja. Pa, pa, djep kulturës e jena. Me lepë pijatë kave se na vëtiqe, lepë atë tonë të treqit. Pa, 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 p